Në filmin e parë, pam se kjo është një luftë ndërmjet botës e lirë edhe asaj të sklavruar. Pam pushtimin e Mançurisë dhe të Kinës nga Japonia, dhe pushtimin e Etiopisë nga Mussolini. Në këtë film do të shohim sulmin e nazistëve. Ambicjet gjermane për pushtimin e botës kanë një histori të gjatë. Ne do të sundojmë të gjithë botën, Bismarck. Zoti na ka bërë për të qytetëruar botën. Mjerimi dhe vdekje i pret ata që kundërshtojnë vullnetin ton. Wilhelm II. Motoja ime është, shkatroni me çdo mjet. Nacional socializmi do të ndërtojë një botë të re. Hitler. Simbolet dhe udhëheqësit ndryshojnë, por Gjermania vazhdon përsërit përpiqjet të vendosë sundimin e saj mbi të gjithë botën, duke e trashëguar këtë vullnet brez pas brezi. Gjatë 75 vjetëve të fundit, një qëndrim i tillë ka kushtuar botës më se 20 milion të vdekur, 60 milion të plagosur dhe më shumë se 200 milion të pastre. Edhe këtu nuk përfshihen ata 10 milion që vdiqen nga sëmundjet e ndryshme që përhapeshin si pasojë luftës. Me qindra milion dollar llogaritet dëmi material, pa përfshirë këtu zin, urin, ankthin, mjerimin që shkaktoi lufta në botë. Edhe kjo, për shkak të pasionit të çmendur të gjermanëve për të imponuar rregullat e tyre fqinjve. Ky pasion për pushtime arriti në nivelin e histerisë kur Adolf Hitleri u vetë quajtu udhëheqës dhe zoti gjermanëve. Çfarë ëndrash të çmendura shihte me sy hapur ky njeri, ndërsa qëndronte në Nuremberg duke parë parakalimin e ndjekësve të tij fanatik. Në mesjet, sistemi i sklavërisë lulëzonte në përbot. Nga hapësirat e Mongolis, u derdhë mbi bot një ushtri e madhe kalorësish e udhequr nga Chingis Khani, duke djegur, vrar, grabitur, dhe duke përhapur fatkeqësi që nga Azia e deri në Europën lindore. Chingis Khani pushtoi pjesën më të madhe të botës së shekullit të 13. Adolf Hitleri e kaloi këtë kufi. A i donte të pushtonte të gjithë botën e shekullit të 20. Në Munich ishte themeluar një institut i cili ishte përkushtuar shkencës pak të njohur të geopolitikës, e cila studionte mënyrat e vendosjes kontrollit ushtarak mbi botë. Mjeshtri i geopolitikës në Gjermani, Karl Haushofer, ishte drejtues i këtij instituti. Këtu mlidheshin të dhënë mbi të gjitha vendet e botës deri në hollësitë më të vogla. Për geopolitikanët gjerman, bota nuk përbëhet nga burra, gra dhe fëmi, të cilët jetojnë, dashurojnë dhe ndrojnë për një jetë më të mirë, por përbëhet vetëm nga dy element, punë dhe lënd të para. Detyra e geopolitikanve ishte të transformonin ambicjet e Hitlerit për t'i kontroluar këto element brënda një realitetit të ri të projektuar prej ti. Në hartat e përpiluara prej tyre, bota paraqitej si një mjedis i ndarë në ujra dhe toka. Ujrat që përbënin 3/4 e sipërfaqes së botës dhe tokat që zinin vetëm 1/4. Dhe në atë 1/4 të sipërfaqes gjendet edhe pasuria e kësaj bote, të gjitha rezervat e saj natyrore, si dhe fuqia njerëzore. E punës. Kontrollo tokën dhe kenën kontrol botën. Kjo ishte teoria e Hitlerit.
Këtë pjesë të rëndësishme të botës geopolitikanët hitlerian e ndani në dy zona. Njëra ishte hemisfera perendimore, e cila së bashku me Australinë dhe të gjithë ishujt e tjerë, duke përfshirë dhe Japoninë, përbëjnë 1/3 e sipërfaqes së tokës në botë. Zona tjetër e cila përbëhet nga Europa, Azia dhe Afrika, përbën pjesën tjetër prej 2/3. Ky superkontinent, i cili përbën një ishull gigant, jo vetëm që është sa dy fishi i zonës tjetër toksore, por gjithashtu përmbledh 7/8 e popullsisë së botës. Zemra e këtij ishulli gigant ishte në Europën lindore dhe pjesën më të madhe të Azisë. Kjo quhej prej tyre zemra e tokës dhe ishte e ngjashme në shtrirje dhe në formë me perandorinë e vjetër të Chingis Khanit. Hitleri planifikonte hap pas hapi pushtimin e botës dhe përmblidhte teorinë e tij në këtë formë. Pushto Europën lindore dhe do të dominosh zemrën e tokës. Pushto zemrën e tokës dhe do të dominosh ishullin botëror. Pushto ishullin botëror dhe do të dominosh botën. Kjo ishte ëndra në mendjen e Hitlerit ndërsa ai qëndronte në Nuremberg atë ditë. Në këtë marshim udhëheqësit lokal nga gjithë Gjermania i dëshmuan besnikëri të përjetshme atij, të hipnotizuar nga përcaktimi se ata ishin pjesëtar të racës superiore. Ky film tregon fazën e parë të veprimeve që nazistët filluan të zbatonin për të vendosur sundimin e tyre në botë, veprime nga më të pabesueshmet në të gjithë historinë e njerëzimit. Hitleri i kishte parë Hirohiton të glabronte Manchurinë dhe territore të tjera nga Kina. Ai pa Mussolinin të dilte i fituar me një copë të mirë të tokës afrikane në Etiopi. Ai kishte parë edhe reagimin e botës demokratike, ndërsa këto agresione ndiqnin njëri tjetrin dhe e kishte qeshur. Nga të gjitha armët e nevojshme për të vendosur paqen, e vetmja së cilës ai i ruhej ishte thyer. Tani për nazistët kishte ardhur koha të kapërcenin kufijtë e tyre. Për Hitlerin kishte ardhur koha të vinte në veprim planin e tij, por çfarë po priste ai? Ai priste të dobësonte sa më shumë viktimat e tij dhe të mos lejonte bashkimin e tyre. Demoralizoni armikun nga brenda me befasi, terror, sabotim, vrasje. Kjo është lufta e së ardhmes. Hitler. Për procesin e dobësimit ai dërgoi agjentët e tij në të gjithë botën, të maskuar si turist, student dhe tregtar. Figurat e njohura si Ribbentropi u afruan për të mashtruar, korruptuar dhe kërcënuar krerët dhe partitë fashiste të vendeve të tjera, siç ishte Degreli dhe partia e tij në Belgjikë, Henleini në Çekoslovaki, nazistët e Austrisë. Në Britani Arthur Mosley e paraqiti veten si Hitleri i Britanisë, duke shkuar deri në përdorimin e theksit gjerman në gjuhën angleze. Kam dëgjuar se disa njerëz thonë se Hitleri ishte i çmendur, por unë kam një mendim tjetër. Deri ditën kur do të bëhej më i lehtë sulmi hitlerian, këto organizata fashiste agresive krijonin trazira dhe rebelime, duke sajuar edhe skena të tilla në Francë, të tilla edhe në Belgjikë. Por ku mendoni se është kjo skenë që po shihni? Pikërisht në Madison Square Garden, në Shtetet e Bashkuara. Dhe ky është Fritz Thun, udhëheqësi i një shoqate gjermanësh të Amerikës, i cili fshihej pas flamurit amerikan, por që i merrte urdhrat nga Berlini dhe kopjonte metodat e Berlinit. Ky ishte procesi i dobësimit jashtë Gjermanisë. Por brenda Gjermanisë ndodhte diçka tjetër. Këtu në fshehtësi të plot ndodhte e kundërta, procesi i konsolidimit, duke ndërtuar ushtrinë hitleriane dhe industrinë e saj. Tregojeni botës që ne nuk kemi lënë të parë dhe kur mos i lejoni të shohin se çfarë po ndodh. Çdo ditë, çdo natë, çdo muaj, çdo vit. Ne duhet të ndërtojmë klubin më të fuqishëm të botës. Harrojeni orët e punës dhe kushtet e jetesës. Mos mendoni asgjë. Forcojeni këtë klub me gjak dhe me hekur.
E nëse demokracitë flasin për liri, këtu ajo nuk duhet të ekzistojë. Së bashku me sindikatat që duhet të zhduken. Ne na mëson Führeri se sa duhet të punojmë, si duhet të punojmë, kur duhet të punojmë, dhe me punën tonë të forcojmë klubin me gjak dhe me hekun. Ne kemi një mision sekret. Sot, ne sundojmë Gjermaninë. Nesër, do të sundojmë botën. Today we rule Germany. Tomorrow, the world. Nëse këto fjalë nuk të pëlqejnë, atëherë rri pa bukë. Ose shko në ndonjë kamp për qëndrimi, ose merr këtë. Dhe ky është njeriu që nuk ta kursen. Po të shëndodhë me ushtrinë. Kur Hitleri mori pushtetin sipas traktateve ndërkombëtare, ushtria gjermane ishte kufizuar në 100.000 trupa, por për gjermanët traktatet gjithnjë kanë qenë diçka që mund të shkelet me këmbë. Në fakt, këta 100.000 trupa ishin 100.000 oficer me një përgatitje shumë të lartë profesionale, dhe ata janë njerëzit që komandojnë regjimet naziste sot. Por Hitleri jo vetëm që e ignoroi traktatin, por e grisi dhe e flaku. Më 1935, urdhëroi rekrutimin në rang kombëtar. Njëkohësisht ai urdhëroi rininë gjermane që të mësonte profesionin e pilotit. Delta planet mbushën qiellin, dhe ndërsa djemt rriteshin, po ashtu modernizoheshin edhe mjetet ajrore. Shumë shpejt, ai do të pagëzonte pilot si dhe avion të rinj që po dilnin nga fabrikat me emrin Luftwaffe, forca ajrore e rilindur e Gjermanisë. E vetmja gjë e vjetër në këtë ushtri të re ishte rregulli disiplinor, të cilin Hitleri e vlerësonte si një formë të lashtë, por perfekte, të torturës gjermane, e projektuar për t'i bërë njerëzit të mos mendojnë dhe të binden verbërisht. Rëndësia e saj ishte paqe madhe, sa jo e armëve. Gjithçka tjetër ishte ere, tanket, pajisjet e motorizuara dhe shpikja ere, bombat e thellësisë. I gjithë ky armatim ishte thellësisht i paligjshëm sipas traktateve të nënshkruara ndërkombëtare. Dhe hapi tjetër i paligjshëm i tij ishte futja e trupave të tij në Rhineland, një rriptokë ndërmjet Gjermanisë dhe Francës, i çmilitarizuar pas luftës së parë botërore, si parandalim ndaj ndonjë agresioni të mundshëm gjerman në të ardhmen. Por plani hitlerian për pushtimin e lindjes hasi në një pengesë në vendimin demokratik të perëndimit. Kështu Hitleri rimilitarizoi Rhinelandin dhe rindërtoi edhe pozicionet mbrojtëse të vijës Siegfried në 700 km gjatësi dhe në disa vende deri në 50 km gjerësi. Gjermania kishte një front lufte dhe nuk donte edhe një tjetër. Rreth gjysmë milioni njerëz punuan deri në 20 orë në ditë për të ndërtuar 22.000 pozicione të fortifikuara në tokë, në zonat ku sipas traktateve nuk mund të shkelte këmba e asnjë ushtari gjerman. Tashmë Hitleri kishte vijën Siegfried, kishte pajisjet dhe ushtrinë e tij. Tani, në mendjet e udhëheqësve gjerman shpaloseshin planet e fillimit të procesit të nënshtrimit të viktimave të paracaktuara. Drejtuesit ushtarak rrinin në ankth në të gjithë botën duke pritur raportet e të dërguarve të tyre. Nuk mund të ketë paqe në botë derisa një fuqi e jashtëzakonshme ushtarake vazhdon të mbetet në duart e një njeriu të vetëm, një njeri
që shkel me këmbë çdo marrëveshje ndërkombëtare. Unë jam gati të nënshkruaj gjithçka. Do të bëj ç'është e mundur që të afroj suksesin e politikës sime. Me kënaqësi nazistët konstatuan se e kishin krijuar ndjenjën e frikës kudo në botë. Tani ata përgatiteshin të godisnin. Kishte ardhur çasti i duhur. Ishte koha për të filluar pushtimin e Europës lindore sipas planit të gjeopolitikanëve të Hitlerit. Ishte koha për të filluar dominimin e zemrës së botës. Kush do të ishte viktima e parë? Sigurisht fqinja, Austria. Por kjo nuk ishte e mjaftueshme për të hedhur botën kundër teje. Më 12 mars 1938, pa paralajmërim, ushtritë gjermane marshuan brenda kufirit të austriak. Kjo ishte vetëm një provë, një pushtimi shtetëror, dhe Hitleri marshoi triumfues brenda në Vienë. Edhe emri i Austrisë u zhduk nga harta, megjithse vetë Hitleri i kishte premtuar botës se pretendimi se Rajhu Gjerman ka për qëllim t'i bëj presion e shtetit austriak është një absurditet. Adolf Hitler, 30 janar 1934. Por pse ishte e rëndësishme Austria për Hitlerin? Për ta vënë në pozita më të favorshme kontrolli mbi Çekoslovakin, dhe Çekoslovakia ishte kyçi i portës për në Europën lindore. Kancelari Gjerman Bismarck e kishte spjeguar këtë disa vjet më parë, duke thënë se ai që do të pushtojë Europën duhet më parë të sundoi kështjellat e Bohemis, dhe Bohemia ishte tani pjesa e Çekoslovakisë. Çekoslovakia ishte një shtet i fuqishëm. Ajo kishte një ushtri të mirë, pajisje të mira dhe një nga fabrikat më të famshme të armatimit në Europë, Skoda, të cilën Hitleri e donte me çdo kusht. Çekoslovakia kishte presidentin e saj të pakorruptueshëm Benesh. Ajo kishte një aleancë ushtarake me Francën, dhe Franca kishte aleancë me Britaninë. Hitlerit ju desh të lëviste me kujdes, duke u përpjekur të gjejë justifikimet për të pushtuar Çekoslovakinë pjesë-pjesë. Shkakun e parë e gjeti te krahina e Sudetëve, atë pjesë të Çekoslovakisë që kufizohej me Gjermaninë. Këtu jetonin qytetarë me origjinë gjermane, megjithse ky vend asnjëherë nuk ishte qenë territori i shtetit gjerman. Dhe ky ishte justifikimi i Hitlerit. Duke mos marrë parasysh faktin se shumë prej këtyre njerëzve e kishin lënë Gjermaninë për t'u larguar nga fenomene si ai që përfaqësonte Hitleri, ai nxori teorinë e tij. Çdo person i gjakut gjerman, pavarësisht se ku jeton, ai i përket Rajhut gjerman. Gjermanët janë pasardhës të gjermanëve, ndoshta tashmë vetëm me një pikë gjaku gjerman në venat e tyre, ata papritur mësuan se ishin racë superiore, e cila nuk i bindet ligjeve të vendit ku kanë jetuar gjithë jetën dhe ku kanë rënjosur edhe fenë e tyre, qoftë kjo Çekoslovakia, Norvegjia, Suedia, Kina, Shtetet e Bashkuara ose Timbuktuja. Sipas nazistëve, Gjermani ishte një krijesë e veçantë e cila mbetet përgjithmonë gjermane deri në brezat e 6 ose të 7 dhe duhet i marrë urdhrat nga Berlini. Megjithse disa njerëz i pranuan këto mendime, shumica nuk ju bindën fjalëve të nazistëve. Duke përfshirë edhe 15% të grupeve si ky që po shihni. Por në krahinën e Sudetëve, ai gjeti disa figura të nënshtruara që mund t'i përdorte për qëllimet e tij. Konrad Henlein ishte fyeri i zonës. Ai u tha banorëve të Sudetëve se ata do të çliroheshin një herë për gjithmonë. Ju tha se Hitleri do të ishte çlirimtari i tyre. Nazistët vazhdonin fushatën e tyre të dobësimit, kolonave të pesta, qeverive kukull. Edhe kur çekët filluan të demaskonin elementet e kolonës së pestë, Hitleri u lërinte se gjermanët po persekutoheshin dhe i kërcënoi me luftë nëse nuk do t'i jepej krahina e Sudetëve. Kjo është thirrja e fundit që po i bëj Europës. Unë kam siguruar zotin Chamberlain dhe po e përsëris edhe këtu, se kur ky problem të jetë zgjidhur, Gjermania nuk pretendon më territore të tjera në Europë. Ne nuk duam çek këtu. Në lidhjen e kombeve, ministri i jashtëm Maxim Litvinov
Deklaroi se Rusia ishte gati të merrte pjesë në një veprim të përbashkët kundër Gjermanisë. Por edhe kësaj radhe nuk u vendos për një veprim të përbashkët. Çekët u mobilizuan dhe i mbyllën kufijtë e tyre. Udhëheqësit e Francës dhe Britanisë u përpoqën me dëshpërim të shmangnin luftën dhe ishin gati të takonin krerët nazistë në Munich. Në shtator të 1939, në këmbim të garancisë e Hitlerit për paqë, Chamberlain dhe Daladier bën një thirrje që Çekoslovakia të dorëzonte krahinën e Sudetëve pa luftë. Në Çekoslovaki pakti i Munichut u prit me protesta të shumta. Por Daladier, kur u kthye në Francë, u prit me brohoritje nga populli francez. Edhe në Britani kryeministri Chamberlain mburri se kishte arritur paqen. Paqe në kohën tonë. Këto janë disa nga pamjet më ironike të historisë. Sot në mëngjes, unë pata një bisedë tjetër me kancelarin Gjerman, zotin Hitler. Dhe kjo është letra në të cilën ndodhet emri i tij pranë emrit tim. Ne arritëm në një marrëveshje të cilën e firmosëm brëm, si dhe marrëveshjen detare si një simbol të dëshirës së dy popujve tanë për të mos u ndeshur kurrë më në luftë me një. Paqe? Kjo nuk ishte paqe. Nazistët kishin futur edhe 3 milion njerëz të tjerë në flamurin e tyre dhe duke marrë krahinën e Sudetëve, ata e kishin lënë Çekoslovakin pa mbrojtje, sepse pikrisht në këtë vend ndodhen edhe pozicionet e mbrojtjes natyrore dhe një vijë mbrojtëse me disa fortifikime që konsiderohej si më e fuqishme se sa vija Maginot. Pa këto fortifikime, Çekoslovakia quhej e çarmatosur. Rajhu ishte gati të sulej në tokën e pretenduar. Pa kaluar as 6 muaj nga deklarata se ai nuk donte më territore në Europë, ai shkeli marrëveshjen e Munichut, duke marshuar në brendësi të territorit çekoslovak dhe duke pushtuar të gjithë Çekoslovakinë, megjithëse kishte deklaruar se nuk ka më asnjë pretendim për shtetin çekoslovak dhe kjo mund të quhet një garanci. Nuk duam çek në tokat tona. Austria dhe Çekoslovakia u pushtuan pa luftë dhe Hitleri po vendoste kontrollin e tij në Europën lindore. Polonia do të ishte viktima e ardhshme. Firmosësit e marrëveshjes së Munichut më në fund e kuptuan se nuk mund të ketë paqe në kohën tonë. Nëse bëhet ndonjë përpjekje për të ndryshuar situatën me forcë, për të kërcënuar pavarësinë e Polonisë, atëre kjo do të shkaktojë një angazhim të përgjithshëm, në të cilin do të përfshihet edhe Britania. Por pas suksesit të tij në Munich, Hitleri ishte i sigurt se Franca dhe Britania nuk do të luftonin. Ja se çfarë thoshte njëri nga zëdhënësit e tij. Demokracia nuk ka ideale për të cilat njerëzit do të sakrifikonin jetën e tyre. Por ç'ndodhte me rusët? Në Moskë, dritat rinin ndezur gjatë gjithë natës. Misionet ushtarake britanike dhe franceze shkuan atje për të kontaktuar me qeverinë sovjetike. Po ashtu bën edhe për tëm në lindje, Mein Kampf. Të bindur se rusët ndiheshin të sigurt dhe se vendet demokratike nuk do të luftonin, gjermanët vazhduan me avancimin e planeve dhe teorive të tyre se të gjithë njerëzit me gjak gjerman i përkisnin Rajhut dhe si shkak për pushtimin e Polonisë morën qytetin Gdansk. Gdansku ishte një qytet i lirë i cili vetë qeverisej nën monitorimin e lidhjes së kombeve. Me një port të rëndësishëm detar në krye të korridorit polak, gjermanët do të kishin të siguruar edhe portën e daljes së Polonisë në det. Edhe këtu ishte zhvilluar me kohë procesi i famshëm i dobësimit. Tradhtarët vendas të nxitur nga Gjermania kishin filluar të terrorizonin qytetin. Hitleri kërkoi Gdanskun dhe korridorin polak ose ndryshe, populli polak filloi të përgatitet për të keqen që po afronte. Megjithëse ata e dinin se Britania dhe Franca garantonin kufijtë e tyre, këto vende ishin shumë larg.
Ushtimi Gjerman i Çekoslovakis e bënde pozicionin strategjik të Polonis edhe më të vështirë. Përveç maleve e Karpate, Polonia është në përgjithsi një vend fushor. Lumi Vistula është një lum që kryon moçale nga përrejnë të shumët që në stinë shirash, fryhen së tepërmi dhe jeta prantyre vështirësohet shumë. Por gjatë kësaj fushate përrejnë të ishin pëthuese të tharë dhe mund të kapërceshin letë në çdo pikë të tyre nga njerëzit, tanket dhe kamionet. Nga pikpamja ushtarake, Vistula kryon të një vijë të mirë mbrojtse, por të përqëndroheshe këtu ishte si të dorëzoje Varshavën si dhe pjesën më të pasur të vendit. Pra, alternativa ishte të pranohej lufta në kufi. Dhe ky ishte vendimi i polakëve. Ndërsa plani gjigant i nazistëve ishte të rrethonin ushtrinë polake, pastaj një rrethim i dytë do të shpartallonte të gjitha trupat polake, të cilat do t'i shpëtonin kurtit kryesor. Gjatë dy javëve të fundit të gushtit, ushtria gjermane përparonte drejt kufirit polak, ku ata kishin mbledhur 70 divizione, shumë prej tyre të armatosur. Nga pikpamja ushtarake, polakët kishin pak shpresat për balonin pushtuesin. Ata arritën të mobilizonin deri në 30 divizione të kompësorisë dhe të kalorsisë. Në dy drejtime kryesore, diferenca ishte madhe. Nazistët kishin 5.000 tanke moderne, polakët kishin vetëm 600 dhe me një teknologji të prapambetur. Aviacioni gjerman kishte 6.000 avion modern, ndërsa aviacioni polak më pak se 1.000 të kohës së luftës së parë botërore. Ushtria gjermane vazhdonte edhe propagandën. Tani bëi fjalë për të vendosur sistemin shoqëror që do të zgjaste 1.000 vjet. Zjarri që kishte plasur në Mançuri dhe ishte prahapur në Përkin, Etiopi dhe në Spanjë, tani do të digjte të gjithë botën. Edhe këtë vendime mori ky njeri. Luft. Pikrisht në mëngjesin e një shtatorit pa paralajmërim, Wehrmachti i Gjerman ka përceu kufirin polak. Për para se të fillon të pushtimi avionët e Luftwaffes filluan bombardimet, duke shkatruar aeroportet polake. Disa avion që mundën të ngriheshin në ajër, u qelluan dhe u rrëzuan. Centralet elektrike, autostradat, urat, hekurudat. Ushtria polake ishte e çorganizuar nga shkatrimi i aeroporteve dhe ndërprerja e komunikacionit. Repartet e nazistëve vazhdonin sulmin e tyre.
Ata vu në përdorim edhe teknikë në tyre të re, si repartet e armatës e 4, që ka përcyen lumin Vistula me antë një mjeti të ri lundrues. Polakët filluan të ndjenjë goditjet. Armata e 10, që ishte edhe nga më të fuqishmet e Gjermanisë, e cila përbënte krahun jugor të ushtrisë, vazhdonte avancimin me 5 divizionet e saj në të dyja krahët. Më 6 shtator, polakët filluan të ndaheshin në dy grupe, nga të cilët ai i jugut vazhdoi tërheqje në drejtim të lumit. Divizionet e blinduara të Rajhut prinin përpara, duke rrethuar Radomin dhe duke izoluar këtë grup i cili më në fund u dorëzua. Në të njëjtën kohë, pjesa më e madhe e ushtrisë polake filloi tërheqjen drejt qytetit Lodz. Komanda gjermane, duke vazhduar në drejtim të lumit Vistula, po i afrohej Varshavës. Ndërsa divizioni i 7 i blinduar nazist vazhdonte t'i afrohej kryeqytetit nëpër zonën e Lëmbosh nga trupat polake në tërheqje. Këmbësoria vazhdonte marshimin me një ritëm prej 50 km/h në ditë dhe 2 ditë më vonë rreshtoi tanket në hyrje të Varshavës. Tashmë qyteti ishte i izoluar. Në perëndim të Varshavës, pjesa më e madhe e ushtrisë polake ishte rrethuar. Në një presion të jashtëzakonshëm nga toka dhe bombardimet e vazhdueshme nga ajri, repartet polake filluan të çahen. Por megjithatë, ata vazhduan luftën me një trimëri të rrallë, pa avion, pa komunikacion, të shkëputur nga shtabi i tyre. Grupet e izoluar nga njëri tjetri u detyruan të dorëzoheshin një nga një. Por Varshava vazhdonte të rezistonte. Notat heroike të polonezës frymëzonin popullin e Varshavës të udhëhequr nga Meres Gjezinski. Ata krijuan një mur njerëzor përreth qytetit të tyre, duke detyruar Hitlerin të sulmojë me të gjitha forcat e tij. Të ndaluar nga qendresa heroike e popullit të Varshavës, nazistët u detyruan të rreshtojnë artilerinë e tyre. I vetmi burim i furnizimit për armët e artilerisë ishte rajoni perëndimor i Gjermanisë. Në fshehtësinë më të madhe topat gjigand 240 mm Howitzer u sollën me shpejtësi të madhe nëpërmjet rrugëve të ndërtuara nga Hitleri vetëm për këtë qëllim dhe u rreshtuan në pozicion përreth Varshavës. Armët gjigande të artilerisë e bombarduan qytetin me një egërsi të papar. Zjarri i tyre u përqendrua në zonën me popullsi më të dendur të qytetit. Për 20 ditë me radhë, në mes të merrit e të bombardimeve pafund, të gjithë burrat, fëmijët dhe gratë luftuan për të mbrojtur qytetin e tyre. Por pa ushqime dhe ujë, edhe qendresa e njeriut ka një kufi. Më 27 shtator, marshi i polonezës u transmetua për herë të fundit nga Radio Varshava dhe kryeqyteti polak kapituloi. Tani e gjithë rezistenca polake ishte në pikpyetje përveç zonës që shtrihej përreth qytetit të Gdanskut. Ky ishull i vogël qëndroi me krenari edhe përballë bombardimeve të anijeve gjermane që nga dita e parë e luftës. Me armë pothuaj të zbrazta edhe me pozicione të shkatëruara, ata nuk pranonin të dorëzoheshin, edhe pasi u vunë nën shiun e pafund të bombave të hedhura në qendrën e qytetit. Ky ka qenë një shembull i trimërisë polake që do të mbetet në histori, por nga ana ushtarake edhe ai do të kishte një fund. Më 1 tetor, edhe garnizoni i fundit u dorëzua. U dorëzua për të rënë në mëshirën atyre njerëzve që i nisën këta të burgosur polak në kampet e përqendrimit, ku do t'i nështroheshin shfarrosje së plot. Sepse raca e pastër naziste ishte betuar se do të fshihte përfundimisht nga faqja e dheut ashtu quajturat raca inferiore. Dhe fshat pas fshati, tradhtarët e vendit treguan me gisht luftëtarët e lirisë, duke ja dorëzuar ata armikut.
Këto pamje polakët nuk do t'i harrojnë kur, duke përfshirë edhe një tjetër premtim të famshëm të Hitlerit. Gjermania ka nënshkruar një pakt mos sulmimi me Poloninë. Ne do t'a respektojmë atë pa kushte. Tani e gjithë bota e kuptoi se një pakt mos sulmimi me Hitlerin ishte një puthje e vdekjes. Polonia u shkatrua plotësisht, madje jo plotësisht. Gjatë ditëve të fundit të fushatës, ushtria ruse ka përceu kufirin lindor të Polonisë dhe zuri pozicione për gjatë lumit. Dy ushtrit më të fuqishme në Europë u gjendën përball njëra tjetrës. Tani Hitlerit i duhej të vendoste nëse duhej të vazhdonte drejt lindjes apo të ndale. Ai u ndal. Përse u ndal pikrisht këtu? Sepse ishte i detyruar. Po të vazhdonte marshimin drejt lindjes, ai do ta linte Gjermaninë të përballej me rrezikun që ai gjithmonë kishte dashur ta shmangte. Një luftë në dy fronte. Se si do të ndeshte ai në këtë kërcënim, do ta shohim në filmin e ardhshëm. Ajo që Hitleri e quante të pamundur u bë realitet. Ditën që ai ka përceu kufirin polak, Franca mobilizoi rezervistët e saj. Brenda 24 orëve, avionët britanik filluan të bombardonin anijet luftarake gjermane në ngushticën e Kielit. Britania, dhe jo vetëm qeveria britanike, por edhe populli britanik, kishte shpallur luftë. Luftë kundër Hitlerit dhe gjithçkaje që lidhej me të. Demokracitë nuk kanë ideale për të cilat njerëzit të sakrifikojnë jetën e tyre, kishin thënë nazistët. Vendet tona ishin ndoshta të papërgatitur, por kjo nuk mbaronte me kaq, sepse më në fund ata e kuptuan se ajo që ishte në rrezik nuk ishte thjesht ekzistenca e Polonisë, por jeta e njerëzve të lirë kudo nëpër botë. Çfarë tragjedish, çfarë tmerrësh. Çfarë krimesh i kanë sjell Hitleri dhe përkrasit e tij Europës dhe botës. Me anë të kësaj lufte, Hitleri pretendonte të ndërtonte një rend të ri për Europën. Por asgjë nuk është më qartë se sa kjo. Që çdo gjurmë, sado e lehtë e Hitlerit dhe veprimeve të tij, çdo cop tok e gllabëruar prej tij, do të pastrohet dhe ai do të shporret nga faqja e dheut. Dëgjojeni zemrën tuaj. Drejtësia do të vendoset me forcën e madhe të dashurisë dhe sakrificës. Ne do të rilindim përsëri lavdin e njerëzimit. Në këtë luftë nuk ka kompromis. Dhe fitoria e demokracisë do të jetë plot vetëm kur makina luftarake e Gjermanisë dhe Japonisë të jetë shpartalluar plotësisht.